Statistike, Jaija Sani Çegran. Dr. Kasim, falenderit shumë që na nderuat, na madhështuat këtë manifestim. Një mirënjohje për këngëtaren Rovena Hoti. Përgatitet shkolla fillore Istiqbal Tetov. Istiqbal Tetov. Kemi drejtorin këtu, falenderit zotin drejtor. Rilindja fshatit Selc. Përgatitet Recep Vloka Shqipkovic. Falenderit shumë për pjesëmarrjen. Recep Vloka Shqipkovic. Shkolla fillore Besa Veshall. Njerit edhe fituese shumë lojrave të sotme. Falenderit Veshalla për mirëpritjen. Falenderit për pjesëmarrjen në këto gara. Urime për fitoret. Po. Këtu përfundum me mirënjohjet. Edhe njerë në emër të organizatorit të nismës 68, ju falenderojmë për pjesëmarrjen, ndërko që pregatisim edhe pak shtruarin e drekës. Buke kripe zemër të populli, ne sot këtu kemi gjirosh.